22 pasagjerë të cilët po udhëtonin me autobuzin e linjës Tirana-Athinj janë terrorizuar kur personat armatosur i kanë prerë rrugën automjetit me qëllim grabitjeje. Ngjarja shënuar në orën 1 pas mesnatë në Mogila të Tepelenës, pjesë e aksit gjirokastër-fier, ku fillimisht autorët kanë qelluar në ajër me qëllim që drejtuesi i autobusit të ndalonte, gjë e cila nuk ka ndodhur. Kjo do të mjaftonte që grabicit të mos kursenin plumbat në drejtimin e automjetit, ku si pasoj 2 persona kanë ngelur të plagosur dhe janë transportuar drejt Spitalit Rajonal të Fierit, ku 23-vjeçari Laurent Tabaku i është nështruar në dhërurjes kirurgjikale dhe mësohet se është në gjendje tepër të rëndë, pasi plumbat kanë përshkruar organet e brendshme të tij, ndërsa e plagosura tjetër që dihani pas mjekimit të marrë ka dalë nga spitali. Na gjytën nga krahu majtë i shoferit. Gjytën dhe me një armë tjetër me kalashku, një djalë është plagosur shumë rënd, dhe një vajzë është plagosur dhe diçka tjetër. Fati mirë që shpëtuan njerëz. Gjithë autobusi i tha shoferit që mos ndalo po. Atë shpejt, shoferi me shumë shpejtësi të madhe dhe ndalum diku 10 km larg vendit që ndodhi. Por ata ishin atë vrojmë gjithë 100%. Me ndalu autobuzin, me hi me grabi, 100%. Morëm të merë, donte të ndalon të autobuzit, tham autobuzit, mos ndalo se do vdesim të gjithë. Aqë, tha autobuzit, të ndalo e mos ndalo, i ki tham ne të gjithë autobuzit se do vdesim. Jemi të mbarur të gjithë, do vdesim të gjithë në rrugë. Unë isë autobuzit pasta me shpesi, në të mera i ku autobuzit me shpesi. Por të gjohë më të të shtinë në atjen, a i ku shpirtin, a i ku gjakë. Tham pse jemi të mbaruar haq. Gjatë operacionit paraqiti koqa probleme, të rrezikshme edhe për jetë. Situata ngelet kritike, prognoze rezervuar, është në reanimacion, nuk është intubuar, e kemi ekstubuar, ngelet në gjendjen e shokut, vazhdon mjekimin, presim përmirësohet, për momentin është i patransportueshëm. Forcat e ndërhyrjes së shpejtë në bashkëpunim me efektivët e komisariatit Gjirokastër dhe TPLN kanë bërë të mundur shoqërimin e 9 personave, të cilët dyshojnë të jenë autorët e ngjarjes. Grabitjet me armë kanë shënuar rritje gjatë kohëve të fundit, ku vetëm gjatë këtij muaji janë shënuar rreth 7 të tilla, të cilat janë bërë publike dhe kanë ndodhur në rrethe të ndryshme të vendit.